Que processo o Sr. Café Louca Hell, o assunto hoje profundo, como considerais-se de aprovar o assunto administro? Já de ação a decisora, nunca nunca vanta tua de ter um objetivo subjetivo acusas públicas, se tanto de bandeira e um cruz de vebras penole. Provat pro font, e posta që është ekspertiza e balistikës dhe ajo e agjensis kosovore të forenzikës vërtetuan se nuk ka pandevit veti dhe Ramadan Kastroti nuk kanë botër armë të zjata e asë që kanë shkrim në ndër të nëndrejtim të pandevitve. Këshuja të sa të njëgjep në vendin e njëgjës në lërgësi matë tjetër aty ku ka qenë Ramadani dhe Fetihi, i përkasin një arme automatike. Prandi, ekspertiza ka vërtetu se ato e në të armes automatike dhe dy këmiza që në gjithë në automjetin e të dëmtuarve, edhe ato i përkasin armes automatike.